Në mbledhjen e fundit të qeverisë së Kosovës u miratua buxheti për vitin 2022. Ministri i Financave, Hekuran Murati, u shpreh se ka një rritje të konsiderueshme në krahasim me buxhetin e rishikuar të vitit 2021. Ai theksoi se objektivat kryesore janë në ringjallja ekonomike me anë të prodhimit dhe punësimit. Si tërsi, pra buxheti i vitit 2022 pritet të arrijë vlerën 2.748.000.000 euro, duke shënuar një rritje prej 8.7% ose në vlerë nominale prej 220.000.000 euro krahasuar me buxhetin e rishikuar pra të këtij viti. Ndërsa të hyrat totale buxhetore pritet të jenë në vlerë prej 2.364.000.000 euro, gjë që paraqet një rritje prej 15% raport me vitin paraprak, ose në vlerë nominale një rritje prej 310.000.000 euro krahasuar me buxhetin fillestar. Shefi i qeverisë Albin Kurti deklaroi se për herë të parë do të ndahen mbi 100 milion euro për ushtrinë e Kosovës. Ndërsa theksoi se me buxhetin do të fillojë ndërtimi edhe i 50 çerdheve në tërë vendin, ndërkohë që do të mbështesin dhe studentët me më shumë se 2000 bursa. Me këtë buxhet ne do të fillojmë ndërtimin e 50 çerdheve në tërë vendin, në mënyrë që fëmijët të kenë kujdesin e duhur e gratë të integrohen në tregun e punës. Kemi bërë studimet falas për të gjithë studentët dhe të dëndajmë edhe 2000 bursa shtesë për ata që janë më të mirët. Kemi shtuar 35 milion euro të pensionet dhe skemat sociale, ushtrinë kemi projektin tonë madhor, andaj për herë të parë kemi ndarë buxhet prej mbi 100 milion euro, apo 1.3% të brutu produktit vendor. Ndër të tjera, Kurti u shpreh se me këtë buxhet do të nisë edhe ndërtimi i rrugës Prizren-Tetov. Nga ky fond do të përfitojnë edhe policia dhe zjarfiksit, duke u furnizuar me pajisje moderne dhe të sigurta.